Leona Vjolca ndon fotot e veçanta me vajzën dhe Marinën. Marina Vjolca dhe Geto Arselimi janë bërë prender për herë të parë. Ata kanë vendosur që vajzën ta quajnë Margat, një bashkim e emrave të dyve. Fotot e para të Margat i shpërndan prindrit e saj, por që s'kan munguar as postimet nga tezja, Leona Vjolca. Ajo ka ndarë disa foto në Instastory, ku Margat i prek dorën e poshtë ka ndarë foto me Marinën, duke i mbajtur dorën. Leona Vjolca reagoj me njerë, pasi Marina o bënën në një postim ku shkruante: ndjesia më e mirë në botë.